ju përshëndesim të gjithve. Na falni që nuk ishim live nga ora 7:08. Ja tani të gjithë po mlidhen ushtria e Perëndis. Lavdi Zotit. Faleminderit Perëndis për këtë kohë. Faleminderit Perëndis për gjithë secilin nga ju. Zotit ju bekoj. Zotit ju mbushi plot e për plot. Faleminderit Perëndis që ne jemi të bekuar për të bekuar. Faleminderit Perëndis për këtë resortin e lajme gjakun e Krishtit. Faleminderit për kohën e mrekullueshme që Perëndia na dha. Faleminderit për gjithë secilin nga ju. Faleminderit Perëndis për gjithë secilin nga ju. Faleminderit Perëndis për gjithë secilin nga ju. Mirëmëngjesi Ilir, mirëmëngjesi Vitore, mirëmëngjesi Motormina, mirëmëngjesi Rovena. Mirëmëngjesi. Amen. Edhe ti je shumë bekim, Samila. Motër Vitore, mirëmëngjesi. Amen. Mirëmëngjesi vlla Groni, Perëndi dashur, faleminderit sot për konferencën tënde sot. Faleminderit Perëndi që ti e përlovdove emrin tënd. Faleminderit Perëndi për gjithë secilin. Faleminderit për Erën, faleminderit për Mariolën, faleminderit për grupin e adhurimit, faleminderit për Jonin, faleminderit për gjithë secilin. Neve vazhdojmë konferencën motër Sonila. Ja dhe motër Era, po ju përshëndet edhe motër Era. Amen, amen. Sot i ka qenë shumë i fuqishëm këtu. Dua të adhuroj, Zotit i këndoj, këngë të re të zemrës ime. E qenë që ka bërë, në qokë zonë, mos rinë vënë. Zanë për përëndimi nga lindja fjalla thot, sot i ka haruar. Amen. Sot i ka haruar të keqen që ke bërë, ai qogë so mos rinë vënë. Qogë so mos rinë vënë. Qogë so mos rinë vënë. Qogë so sot i në të ka zgjerur ty. Risni Zoti me gëzim, i denj është i denj për lavdërim. Unë i në frymë dhe duar ti për plasni, amin për lavdërim o Zotin. Risni Zoti me gëzim, ai është i denj për lavdërim. Zdojnë i në frymë dhe duar ti për plasni, i denj për lavdërim. Nite, nite, ai stile.
Hajde një shok të ulemi të këto akulloret. Unë e dua pink. Hajde një edhe juve, se kemi edhe një vënd për juve. Hajde Mariola këtu afër meje ti. Se do të bëj intervistën live tash. Si je? Përshëndetje. Si kalove? Mirë, faleminderit. Si shkoi? Shumë mirë, shumë lavdi Zotit. Keni fjetur apo s'keni fjetur hiç? Shumë bekim. Lavdi Zotit. Si është? Kështu që neve jemi mbledhur të gjithë, të pim kafen e mëngjesit, pastaj do lëvizim. Vazhdojmë neve edhe prap. Vazhdojmë, ka prap thot Iliri. Po, vla Iliri i bekimem. Të përqafojmë, je shumë bekim. Jezus Krishti erdi lindi, si fëmijë në një gran. Amen. Dhe ti qeli pra la vida, për një si vunjë në kata. Thank you.
Amen, o Zot, sot e lavdërojmë ty, sot e adhurojmë ty. Zot, faleminderit për këtë ditë. Faleminderit Zot për këtë kohën e mrekullueshme sot. Faleminderit Zot për gjithë secilin që jemi mbledhur për të adhuruar dhe lavdëruar ty. E kush mund ta mendonte Perëndishën një ditë neve do të adhurojmë dhe të lavdërojmë ty. Ti je i denjë për të adhuruar, ti je i denjë për të lavdëruar, ti je Alfa, Omega, fillimi, mbarimi. Perëndi, faleminderit për zjarrin tënd. Ndaj Zot, edhe duke filluar nga live që jemi tani, Zot, për hape zjarin tënë, Zot. Për hape, Zot, shpirtin tënë të shenë. Për hape, o Zot, mirësin tënde. Për hape, besnikërin tënde. Për endi dashur, faleminderit, Zot, që ti e një Zot që ruan zemrat. Faleminderit që ti e ai që thua ruaj e zemrën tënde me shumë kujdes. Amen. Sepse nga ajo dalin burimet e jetës. Ndaj Perëndi të lutem, ruaj zemrat tona, ruaj jetën tona, ruaj familjarët tan, ruaj punën tona, ruaj martesën tona, sepse vetëm ti mundesh, o Perëndi. Në emrin tënd Jezus ne duam të ta adhurojmë ty. Në emrin e Atit, të Birit dhe të Shpirtit të Shenjtë. Amen. Amen. Haleluja. Unë ingres syt nga malet. Amen. Nga do të më vinë ndima. Ndima më vjen nga Zoti që ka bërë qiejt dhe tokën. Amen. Ai nuk do të lejoj që të merren këmbët. Amen. Ai që të mbron nuk do të dremit. Amen. Ja. Ai që mbron Izraelin, ai që mbron Shqipërinë, ai që të mbron ty. Ai që të mbron ty, ai që të mbron ty, ai që të mbron ty dhe të gjithë në radhë. Haleluja. Dhe ai që të mbron ty nuk fle, ai nuk dremit dhe nuk fle. Zoti është ai që të mbron. Zoti është tia jote. Dielli nuk ka për të të ngoditur ditën as ananatën. Zoti do të të ruaj nga të çdo gjë e keqe. Ai do të ruaj jetën tënde. Zoti do të ruaj daljet e tua, daljet dhe hyrjet e tua, tani dhe për jetë. Amen. Amen. E di çfarë? Ne të gjithë sot duam të themi vetëm, lavdi Jezus Krishtit. Faleminderit Jezus Krishtit. Faleminderit për praninë e tij dje. Faleminderit që ai ishte kaq real. Amen. Kaq real, ishte ardhur, ishte mes nesh. Amen. Lavdia i qoftë Zotit.
që unë besoj që askush dhe asnjë nuk iku pa marr atë që kishte ardhur. Amen. Lavdia i qoftë Jezus Krishti. Duam thjesht të falenderojmë Zotin. Amen. Faleminderit Jezus. Amen. Jezus faleminderit. Le ta lavdërojmë, le ta falenderojmë gjithë secili si Zotit na drejtoi. Amen. Faleminderit Zotit. Zot faleminderit. Faleminderit, faleminderit, faleminderit. Faleminderit për pranimin tënde. Faleminderit Zot për zjarrin tënd. Faleminderit Perëndi. O Jezus, ty të përket lavdia. Faleminderit që e përkove emrin tënd. Faleminderit Zot që tregove që je Zoti dhe askush nuk mund ta marrë vendin tënd. Faleminderit Zot për çlirimet, për shërimet dhe mbi të gjitha Zot. Faleminderit që ti tregove që çdo kush është i zgjedhur. Amen. Çdo kush është i zgjedhur. E dini ju, Perëndia tregove këtë që nuk ka një special, një Alketa apo një Genta apo një Sofia apo një Mira apo një Ermira apo një Miranda apo Elvira, të gjithë. Dje Zoti i përdorit të gjithë. Lavdia i qof Zotit. Dhe ai është një Zot, ai siç tha, të gjithë do ikin me një zjarr në duart e tyre. Dhe këtë bëri Zoti. Lavdia i qof Perëndis. Prandaj unë e falenderojmë, falenderojmë, faleminderit, faleminderit, faleminderit Zot. E falenderojmë Zotin në radhë të parë për të gjithë punëtorët e tij besnik. Për besnikrinë. Faleminderit Zot për që ti na dhe një strukturë. Ti na krijove një kishë dhe një kishë të gjallë Zot. Amen. Dhe kjo kishë mori mertan e mori strukturën që ti do Zot. Ti je koka Zot dhe gjithë Zoti më shenjë ne jemi në autoritetin tënd. Zot, ti je koka e kishës tonë. Ti je koka e kishës tonë, Zot. Dhe ne të falenderojmë, Zot. Faleminderit, Jezus. Faleminderit që na mësove çdo të thotë të nënshtrohemi ty. Faleminderit, Zot, çdo të thotë të kemi mbret ty. Faleminderit, Zot. Dhe faleminderit, Zot, për çdo njëri nga administratorët. Faleminderit, Zot, për unitetin. Dhe Zot faleminderit për unitetin e kishës Zot. Dje ne pam Zot që të gjithë pjesëtarët janë në unitet. Dhe faleminderit Zot që të gjithë luteshim për njëri tjetrin, të gjithë ishim një trup Zot. Dhe Zot faleminderit. Ty të qof lavdia. Faleminderit Perëndi. Faleminderit. Faleminderit. Duam thjesht të themi faleminderit. Faleminderit për çdo gjë që bëre dje dhe ne lutemi për qëndrueshmëri. Të gjithë njerëzit që u çliruan, që u shëruan dje, që morën atë që kishin ardhur sot, ne lutemi Zot të kenë mbrojtjen tënde dhe të mos u mbasin Zot asnjë gjë nga ato që morën, por të rriten. Gjithë secili që mori një zjarr Zot, të rritet dhe të bëhet një zjarr i fuqishëm kudo që është. Në emrin e Jezus Krishtit ne lutemi Zot, të gjitha dhuntit e frymës të rriten dhe lutemi për qëndrueshmëri Zot, qëndrueshmëri në shërim, në çlirim Zot i mishin dhe që të rriten me dashurinë për ty Zot. Zot faleminderit. Faleminderit Zot sepse ti e do Shqipërinë. Ti e do Shqipërinë Zot i mishin dhe faleminderit për evangjelizimin Zot që do të bëjmë sot në Tiranë. Amen. Faleminderit Zot. Ne do të jemi në Tiranë sot për një orë, ne do jemi në Tiranë, do të ungjillizojmë. Ku do ungjillizojmë? Në sheshi? Okej. Okay. Në sheshi apo te liçeni? Atë liçeni më mirë ka parkim më mirë. Ka po. Ne do të ungjillizojmë ne tek kodrat e liçeni. Aha. Tek kodrat e liçeni. Ka një vend si quhet? Kodrat e liçeni. Kodrat e liçeni. Atëherë kush është në Tiranë, le të vijë te kodrat e liçenit, ne do të ungjillizojmë sot. Amen. Pas një orë gjysmë maksimumi te kodrat e liçenit ka. Dhe pastaj do të ungjillizojmë sot mbas dite në Lushnjë. Kush është në Lushnjë të vijë në Lushnjë mbas dite sot në orën 6. Në orën 5, në orën 5 në Lushnjë, kurse tani për një orë gjysmë në Tiranë. Amen. Te kodrat e liçenit. Në Lushnjë ka një vend? Në qendër. Në qendër të Lushnjës. Pra sot do ungjillizojmë në dy vende, në Tiranë dhe në Lushnjë. Eja, nëse je në Lushnjë në qendër, kurse në Tiranë te kodrat e liçenit. E di, mbra mund thash që do i kiqe në mëngjes në shtëpi sepse jam shumë e lodhur. Po kur utsova sot, Zoti na ka dhënë të gjithëve forca të reja. Amen. Edhe sot kemi thënë, do vazhdojmë ungjillizimin. Lavdia i qof Perëndis. Bashkohu dhe ti, sepse Perëndia e ndezi zjarrin në Shqipëri. Perëndia e do Shqipërinë. Edhe ju jeni të thirrur. Ju jeni të thirrur për këtë vend.
Ju jeni të thirrur që të gjithë shqiptarët të bekojnë. Është koha që shqiptarët të bekojnë. E di çfarë? Një motër tha dje që kur po lutesha dhe shkova në fund të sallës, pash kaq shumë dhimbje, sa më dhimbti zemra. Janë kaq të zhgënjur njerëzit, janë kaq të lënduar, kaq të vrarë, sidomos nga njerëzit e tyre. Kaq të vrarë. Ej, le të çojmë dashurin. Njerëzit tanë të gjithë na zhgënjejnë, bota na zhgënjen. Por Jezus Krishti na do. Ai na do. Prandaj le t'i therrasim popullin në liri. Le ta therrasim popullin shqiptar në liri. Dhe e di çfarë? Më duroj Meno dhe Viola një resht të cilin unë e kam këto momente të fundit shumë për të luftuar. Munde të keqen me të mirën. Haleluja, dhe unë juftoj sot ju të mundim të keqen me të mirën, të mundim urrejtjen me dashurin, të mundim konkurencën me dashurin, të mundim xhelozin me dashurin. Dashuria është pika më e lartë që mund gjithçka. Shumë thonë këtheja të keqen me të keqen. Zoti thot, munde të keqen me të mirën. Eja dhe ti tregojmë këti popli që është i dashur, është i dashur nga Perëndia. Le të hapin zemra, mendra e zemra prej akulli, le të bëhet një zemër prej mishi. Le të rikthehet dashuria në zemrat e njerëzve, por ne duhet t'ja uçojmë këtë dashuri të gjallë. Krishti është i gjallë, është dashuria në mish. Le të çojmë të gjithë ku jemi dhe le të çojmë dhe të ndezim zjarrin e dashurisë së Krishtit. Amen. Amen. Haleluja. Alma, mirëmëngjesi, bekime edhe për ty. Arritët mirë? Ja dhe era, ka të qka për të tha. Që ki shkuar në me... Po era. Mirëmëngjesi të qitë, be Zotë ju bekoft shumë. Zoti ka bekuar këtë ditë me diell. Amen. Ashtu si sot dielli ndriçon në zemrat tona. Amen. Amen. Hajde një bekim nga gjithë secili. Mirëmëngjes të gjithëve. Së zgjuar akoma Klaj. Dhe si se manzuri mbyllur. Zoti ka bërë shumë mrekullira dije. Sidomos për të gjithë. Edhe e bekojmë këtë ditë edhe për Alketin që të ketë aq më shumë fuqi. Amen. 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 Një bekim nga Viola. Un kam diellin për babë, më fal nuk po e shikoj. Ju bekoj të gjithëve. Ju uroj një ditë sa më të bukur dhe të shihemi tek liçeni. Po. Dhe të takojmë me të gjithë. Amen. Kush është i lirë mund të vi. Amen. Faleminderit. E një bekim nga princesha Mariola. Unë dua t'ju them që Zoti ju bekoft sot në këtë fillim jave të bukur, plot me diell dhe plot me dashuri në zemrat tona. Edhe dua të falenderoj edhe Zotin sepse bëri një mrekulli në familjen tonë. Motra ime Nora erdhi së bashku me bashortin e saj, me djalin e saj, me motrën e saj dhe ne kemi një familje të bekuar. Ju fut të gjithë dhe bekime. Faleminderit. Mirëmëngjesi. Dua t'ju them që të jeni korrekt me Zotin, të i shërbeni ati, si unë që jam shumë krenar që adhuroj Zotin, ashtu them që jeni të gjithë, le gjithë ka në dorën e Zotin dhe bekoj me emrin e ti të shenjtë, amen. Amen, faleminderit. Lavdi Zotit për gjithë se cilin, lavdi Zotit për çdo bekim që ai ka dhënë zemrave tona, edhe i shpallim zemrat e tona sot për para Zotit të hapura dhe të jemi ushtarët e ti që Perëndia të na përdori atje kudo. Të duam edhe të adhurojmë Zotin edhe të duam njëri tjetrin me dashurin e Perëndis. Jezus ju bekoft të zemrat me praninë e ti, me prezencën e ti, me shërimin e ti, me paqen e ti, me forcën e ti, me gëzimin e ti, qoftë Jezus i kudo i pari në jetën tuaj. Çdo gjë që kemi sot ja lëm Jezusit sepse ai di se si ti sistemoj qërat, ai di të menaxhoj kohën tonë, jetën tonë, ditën tonë, ai di të na shëroj, ai di të na ndërtoj, ai di të na forcoj. Jezusi u donë, ne ju duam, bekimet e Jezusit mbi juve. Amen. Bekimet e Jezusit mbi ju dhe Jezusi na mbush me paqen dhe mirësinë e ti sot dhe për gjithmonë. Amen. Zoti Jezus Krisht ju bekov edhe qofshim gjithmon të fort edhe të gëzuar në gëzimin e Jezusit. Bekime. Bekime. Amen.
Edhe një bekim nga mua, e dini juve që ëndrat bëhen realitet. Një dikur, kur unë shikoja rrit Xhebrean, edhe ishte pikërisht këtu. Pikërisht në këtë vend. E unë e shikoja nga televizori, edhe thosha, ua, edhe unë një ditë o zot, dua të jem atje. Edhe... Edhe pikërisht, pikërisht kur thash, ok, ku do dalim, të dalim atje, edhe zoti po ma kujtonte që kjo ishte një gjë që unë kisha thënë. Edhe unë dua të jem një ditë atje, edhe tamam si ai të jem, po unë jam ndryshe, duke adhuruar Perëndin, edhe shife, shife plote për plot, plote për plot, plote për plot. Fix fare. Juhu! La bia i qëpë zotit, duat rokitje të stojnë vetëm për Krishtin. A një duat rokitje për Krishtin. Amen. Amen. Kështu që e dini, Perëndia është ai që plotëson dëshirat e zemrës, por më së pari, mbi të gjitha kërkoni mbretërinë e Perëndis. Të gjitha gjërat e tjera, ai na i ka dhënë dhe do të na japi shtesë. Të kemi një këngë të fundit të adhurimit, edhe pastaj do iki me zotin para. Amen. Shumë, zotit ju bekoj, edhe gjithkush është në Tiran, mund të më shkruaj mua, ose të tha që Jezus Krishti është Zot, edhe të mblidhemi të gjithë. Tani, rrugës, gati partizan! Juhu! Bekime, bekime, bekime!